Trajneri kombëtarës shqiptare të futbollit Josip Kuzheka bër publik listën e lojtarëve të grumbulluar për miqësorën e datës 17 nëntor kundër Maqedonisë. Edhe pse është vetëm një ndeshje miqësore kundër një kundërshtari pothuajse të së njëjtit nivel, trajneri kombëtarës son ka vazhduar të besojë gardës së vjetër. Në këtë listë bie në sy prezenca e Lorik Canës, Dallkut, Vangjelit, Agollit, Duros, Bulkut, Likës, Skeles, Muzakës apo Salihit. Konfirmohen edhe emrat e lojtarëve të Dinamos Emiliano Vila dhe Elis Bakaj. Ashtu si Andi Lila nga Tirana, si dhe Jahmir Hyka dhe Admir Teli që luajnë respektivisht me Panionios dhe Karabak jashtë vendit tonë. Ftesë për këtë miqësore kanë marrë edhe Endri Vrapi i Skënderbeut, i cili ka qenë gjithnjë në planet e Kuzhes, si dhe Ahmet Jonuzi i Vorskla Poltavës në Ukrainë, i cili kishte kohë që nuk bënte pjesë në planet e kroatit Kuzhe. Ashtu si edhe ishte parashikuar në listësh përfshirë portieri i Skënderbeut Orges Shehi, i cili ka përfituar nga fakti që titullari Arjan Beqaj është dëmtuar dhe do të mungojë për të paktën 4 muaj nga fushat e futbollit. Rikthehet në kombëtare veterani Hanover 96 Altin Lala, i cili pasi rikuperimit nga dëmtimi gjatë do të zëjë një vend mes fushën kujdesi. Surpriza e vetme e kësaj liste e publikuar nga trajneri Josip Kuzheh është talenti më i ri i Kievos në Serie A, Ledion Memushaj. Vlonjadi që ende nuk ka mbushur 24 vjeç është aktivizuar si titullar për 90 minuta me Kievo në Kupën e Italisë, më datë 28 tetor kundër Sassuolos, ku Veronezët fituan 2-0. Memushaj shihet si një lojtar shumë premtues nga drejtuesit e Kievos. Vlera e kartonit të tij ka arritur deri në 176.000 euro, ndërkohë që vetëm tani Federata Shqiptare e Futbollit dhe trajneri Kuzheh janë kujtuar për të kërkuar shërbimet e tij në kombëtare. Kombëtares kujdesi për ndeshjen që do të luhet më datën 17 nëntor do t'i mungojnë dy sulmuesit Bogdani dhe Kaplani, teksa sulmuesi Çezenës hoqi dorë nga thirrja në përfaqësuese për t'u përkushtuar klubit të tij në Itali. Ndërkohë duket e çuditshme se si trajneri Kuzheh dhe stafi i tij përfshin këtu edhe zyrtarët e federatës, nuk kanë futur në listë shumë emra të talentuar shqiptarësh që luajnë në disa kampionate europiane. Edhe pse ishte përfolur që mund kishte risi, si emrat e Arbuzit, Gjasulës apo Migjen Bashës. Ndërkohë që të gjithë ekipet kombëtare në Europë e më gjerë shfrytëzojnë ndeshjet miqësore për të provuar sa më shumë zgjedhje të reja, por edhe në kërkim të talenteve, trajneri Kuzheh mendon më shumë se si të rrisë reputacionin e tij në kryet kujdesive, pa menduar për të ardhmen e kësaj kombëtareje.